Në figurën e paraqitur, jepen AB baras me 3 cm, AD baras me 4 cm, dhe CD baras me 9 cm. Në këto kushte, kërkohet të gjendet sipërfaqja e trekëndshit AC, pra sipërfaqja që u selektua me ngjyrë jeshile. Këtë sipërfaqe do ta shikojmë si një diferencë ndërmjet sipërfaqes së trekëndshit ACD dhe sipërfaqes së trekëndshit ECD. Pra, po shkruajmë këtë barazim, kemi sipërfaqja e trekëndshit ACE baras me sipërfaqen e trekëndshit ACD minus sipërfaqen e trekëndshit CDE. Në që ose shqyrtojmë trekëndshin ACD, konstatojmë që ky është një trekënd është këndrejt, ku këndi D është këndi i drejt, dhe katetet që janë AD dhe CD. Pra, për të gjetur sipërfaqen e këtij trekëndshi, mjafton të shumëzojmë dy katetet dhe t'i pestojmë për 2. Ndërkohë, duke bërë zvendësimin e AD-s me 4 cm dhe të CD-s me 9 cm, pas veprimeve, pra pas pestimit me 2, do të marrim 18 cm katror si përfaqen e trekëndshit ACD. Pra zvendësojmë pikërisht të vlerë tek barazimi kryesor, dhe më tej mbetet gjetja e si përfaqes të trekëndshit CDE, për të siguruar gjetjen e asaj çfarë na kërkohet në problemin ton, pra si përfaqes së trekëndshit AC. Edhe trekëndshi CDE është një trekënd shkëndrejt. Prandaj për gjetjen e sipërfaqes së tij do të shumëzojmë katetet e D dhe CD dhe më tej këtë prodhim do ta pjesëtojmë për 2. Kemi CD-n 9 cm, pra mund ta bëjmë direkt të zvendësim. Dhe më tej për gjetjen e sipërfaqes së CD-s na duhet gjatësia e katetit e D. Pra këtë gjatësi për momentin nuk e njohim. Për gjetjen e ED-s do të ndihmohemi dhe nga trekëndshi tjetër, nga trekëndshi AEB. Trekëndshi AEB dhe trekëndshi CDE janë të ngjashëm me njëri tjetrin sepse kanë të dy nga një kënd të drejtë, kanë dy këndet të tjerë të barabartë si këndet të kundërt në kulm, dhe në këtë mënyrë dy trekëndsha që kanë dy këndet të barabartë janë të ngjashëm me njëri tjetrin. Pra mund të shkruajmë një barazim të raporteve të brinjve të këtyre dy trekëndshave, dhe konkretisht AE mbi ED, pra kemi në figurë AE mbi ED, baras me AB mbi CD. Kemi AB dhe CD-n. Pikërisht në këtë barazim të dy raporteve na shfaqet e D-ja, pra segmenti të cilit kërkojmë t'i gjejmë gjatësinë. Bëjmë zvendësimin e AB-s dhe CD-s përkatësisht me gjatësitë e tyre dhe më tej shkruajmë një barazim të ri duke patur parasysh një veti të thyesave, që kur na është dhënë barazimi dy thyesave, atëherë nëpërmjet këtyre thyesave krijojmë një barazim të ri, ku tek numërusi thyesës së parë kemi shumën e numërusit dhe emërusit të thyesës paraardhëse, ndërsa si emërus do kemi atë çfarë ishte ekzistues. Të njëjtin gjë bëjmë edhe me thyesin e dytë, pra mbledhim numërusin me emërusin për të krijuar numëruesin e thyesës së re, ndërsa për emërus mbajmë atë që është ekzistues. Pra kjo është një veti e thyesave. Dhe duke shfrytëzuar këtë veti, konstatojmë që tek numëruesi i thyesës së parë kemi AE plus ED. AE plus ED na jep AD-n. Pra kjo shumë do ta ketë vlerën 4 cm. Bëjmë pikërisht të zvendësim dhe më tej pas llogaritjeve përcaktojmë ED-n të barabartë me 3 cm. Kështu që mund të bëjmë zvendësimin e kësaj vlere tek
barazimi që na ndihmon për gjetjen e sipërfaqes së trekëndshit CDE. Dhe konkretisht në vend të ED-s vendosim treshin. Atëherë mjafton të kryejm veprimet dhe përcaktojmë që sipërfaqja e CDE-s është 13.5 cm katror. E zvendësojmë këtë vlerë tek barazimi kryesor që na jep sipërfaqen e AC-s. Dhe duke kryer veprimin 18-13.5, përcaktojmë sipërfaqen e AC-s të barabartë me 4.5 cm katror.